Kujtimi të gjithë njerëzve, një sekund se policia aty rini. Edhe o ka patur mundësi, Donati nuk e di, është mbrojtur. Ua, s'kam rritin, të them jam e barë. Tu jam e qatë, tu jam bi 1.90. Tu i po vinë nga Big Brother i po hërë. Më merë frymën në rritin, më vla, nuk e di. Kisha një temperaturë. O ju të bodën. O ju të bodën. Si e? Po pëse e si dhe? Nejle, ko paloma. Vashë, jesa dollëm nga Big Brother i po ikin. Nejle, dita, të kam kohë. Po habet të Big Brother. Keni polici arditin, e njëzhin arditin. Policia shkredit ka disë mërti. Ka që si Big Brotherit. Mejnë e ndekë, o pa një mërë. Ju përshëndes nga policat e Tiranës! Juru papshë, falendet. Jo, jo, më kanë dalë këto shenjat e... Sepse kur ndrova baterinë e makinës e mori vegetarë. E keme të ku që parë bërë. Jo, jo, nuk është jaja, nuk më dalë nafta. Më jetë një këshu. Pressure. Që më rëshasi, nuk e di, po kur më kanë ndru baterinë, më është që orientu sistemi elektronikë. Që duhet shkoj të androj të regulloj të bëndës. Po pa do ma kjo, pa kja mendimi kam për Beatrixën. I ka të shirë. Alaj.